Albazi ka marrë përsi për botimin e plot të kolanës e veprës letrare të shkrimtarit për fëmijë Bedri Dedja. Deri tani janë botuar 7 tituj, midis tyre janë Eroizmat e Fatbart Pikaloshit, Një udhtim i rrezikshëm, Alarmet e qytetit zdikuisht, Presidenti Planetit Kuq, Kacimici rreth globit dhe si 4 qilimi u bën biznesmen. Po ashtu është edhe një bashkë autorësi me Andon Frashin, libri i fundmi i Kastriotëve, të cilin ai e ka sjell për fëmijët. Është një roman historik që është pritur jashtëzakonisht mirë. Alba si po pregatit romanin shumë të dashur për fëmijë, Kalamajt e Pallatit Tim, volumin e parë dhe volumin e dytë. Dashuria për letërsinë them që ka nisur shumë herët e ai që kur ishte në fillore, moshatarët e tij tregojnë që rinte me orë të tëra në bibliotekën e Shkodrës ku kaloi dhe fëminin. Pastaj kur në moshën e adoleshencës ai në Durrës, kur ndiqte shkollën, ka qenë shkolla tregtare dhe më pas gjimnazi, ai krijoi gazetën e Murit ku shkroi tregimet ose prallat e para letrare, shkroi dramë, buri dramatizoi Djemt e Rrugës Pal edhe Elozi me grupin e fëmijëve, por më pas profesioni i tij për psikologu dhe pedagogu e bëri një njohës mjaft të holl të botës së fëmijëve. Dhe duke parë nevojën e madhe që kishte letërsia shqipe për vepra për fëmijë, them që kjo ka qenë një shtysë e madhe për të që të krijonte dhe t'i futej dhe krijimtarisë për fëmijë. Ai njihte mjaft mirë botën e fëmijëve dhe unë shikoja se si rinte me orë të tëra në dritare, shikonte fëmijët si loznin, mbante shënim për dialogjet e tyre, gjëra të veçanta dhe madje edhe me ne bënte gjithmonë shaka duke përdorur të njëjta terma. Prandaj në librat e tij gjendet një gjumë mjaft e pasur, domethënë e kësaj bote fëminore që ai ka pasqyruar. Romani Një Udhtim i Rrezikshëm, që ndoshta është mbajtur dhe si kryevepra e letërsisë shqipe për fëmijë nga shumë bashkohës të mi dhe më pas, i cili fitoi në vitin 2000 çmimin e parë të IBIT, është ndaluar 2-3 vjet mbasi është botuar për herë të parë, domethënë në vitet 60, sepse është kritikuar që shkel normat e realizmit socialist, pasi personazhet e tij kryesor janë Kok Druthi, Kok Tapa, Kok Firifiu, Kok Akomçi, Ustaj Paudhi, që janë personazh negativ. Në fakt ky libër i rezistoi kohës, edhe sot e kësaj dite është po kaq i pëlqyer, domethënë nga fëmijët që e kanë lexuar. Dhe pikërisht në kohën që ai po ndaloi, kanë marrë fëmijët që ta gjyqësonin, t'i bënin gjyqin këtij libri, por çuditërisht fëmijët ishin ata që e mbrojtën shkrimtarin dhe librin. E mbaj mend babain që gjithmonë shkruante i qetë në një fletore me atë shkrimin e bukur të dorës librat e tij dhe nuk dëgjonte asnjë lloj zhurme që mund të bënim ne për rreth. Por ai e priste me një emocion të madh botimin e librave dhe thoshte gjithmonë që më duket si lindja e një fëmie. Pra librat sa herë që vinin duket sikur ishte një fëmijë që vinte në familjen tonë. Librat e tij ndiqen me shumë interes, jo vetëm nga brezat e fëmijëve të sotëm, po janë edhe nënat, baballarët dhe gjyshrit që ja u transmetojnë atyre me shumë dashuri për mbresat që ju kanë lënë, sepse këto vepra kanë edhe shumë karakter edukativ.